Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuha al-mu'minun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala Rasulina salawat. Falënderimet e para me fjalën alhamdulillah, i takon vetëm Allahut të lartë të madhëruar, krijuesi, sunduesi si dhe furnizuesi të mbarë krijesa. Shëndenjët e përzemëra dhe të sinqerta qofshin në shpirtin e pastër dhe fisnik Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Paqja, mëshira, bereqeti dhe rahmeti Allahu dhul Xhelal që mbi mbajnë njerëzimin, në veçanti mbi ata të cilët me sinqeritet dhe përkushtim të plot bëjmë përpjekje për të njohur fjalën e Allahut të lartë të madhëruar, si dhe shembulltirës profetike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nderuar, me përkrahjen e të madhe Zot do të sjellin disa porosi të përgjithshme, porosi që me të vërtet ngjallin arsyen, kthejnë shpresën, porosit të cilët kanë dalë nga njerëz të cilët ja kanë vlejt me porosit të tjerët, njerëz të edukuar, njerëz të ndritur, njerëz me diapazon të gjerë, njerëz të cilët janë të frymëzuar nga fjala e Allahut të lartë të madhëruar, njerëz të cilët kanë jetuar me profet, njerëz të cilët kanë pas brenda dhe dertin e fjalës së Allahut, njerëz të cilët kanë bërë përpjekje për të kryer misionet profetike dhe pas vdekjes së profetëve, njerëz të cilët kanë pas dashuri dhe respekt ndaj vëllezërve të tyre, njerëz të cilët në plot kuptimin e fjalën ka pas përgjegjësi para Allahut të lartë të madhëruar, dhe njerëz të cilët kanë dëshiruar që të mbeten shembulltir për tërë jetën e tyre, po edhe mbas tyre për ata të cilët do t'i ndjekin dhe do të mësojnë prej tyre. Këshilla e parë apo udhëzimi i parë na vjen nga Abdullah ibn Mas'udi, i cili ka thënë, bëhet fjalë për një shok, për një të afër, për një njerëz të ndritur, të edukuar, të arsimuar, të devotshëm, të sinqert. Abdullah ibn Mas'udi, të nderuar vëllezër, bëhet fjalë për shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë: nëse njeriu i kalon 70 vite duke adhuruar Allahun tek Qabeja. Nuk është të një e jemja, nuk është porosi e jemja. Unë vetëm po ua përcjell se ju flasin njerëz të cilët i ka te i kaluar sinqeriteti, i ka te i kaluar devotshmëria. Ka qenë njerëz që kanë parë në fytyrë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Çdo fjalë e tyre, çdo porosi e tyre është shumë e rëndësishme, është shumë doveprurëse, është shumë domethënëse, është shumë e nevojshme për të ngjallur zemrën e çdo besimtari, e çdo njeriu të arsyeshëm, e çdo intelektuali. Abdullah ibn Mas'udi ka thënë: nëse njeriu do të kalonte 70 vite duke u falë te Qabeja, betohem, thot, në Allah, përsëri Allahu do të ringjallte me atë që do dhe jo me namazin që ka falë. Po e përsëris. Nëse, thot, njeriu 70 vjet do të falte namazin në Qabe, Allahu, thot, përsëri ditën e gjikimit kishte me i ringjall me njerzit që i do, dhe jo me vendin e namazit ku ajo shfal. Çfarë të kuptosh të nderuar vëllezër kjo?
Kjo është një mësim tepër i rëndësishëm se Allahu i lartë madhëruar po i porosit besimtarët e besimit islam, o ju që po adhuroni Zotin, o ju që po i bini në sejdë Zotit, o ju që e bëni dhikrin, o ju që e bëni sejdën, o ju të cilët zedeni në xhami apo kudo që jeni që i keni thonë vetes besimtar, mbi të gjitha Allahu i lartë madhëruar shikon, vlerëson atë çfarë ju keni në zemrat tuaja dhe jo atë çfarë ju mund të shfaqni para të tjerëve. Pasi dashuria është cilësi e zemrës, nuk është cilësi e gjimtirëve. Nderuar vëllezër, gjatë muajit të Ramazanit ne me siguri jemi edukuar sadopak. Mbi të gjitha ta kemi në kujdes Allahun e lartë madhëruar. Shembulltirën profetike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me siguri jemi të edukuar që të ndjekim shembull më të bukur të devotshmërisë. Të ndjekim të gjitha do të dërguar të Allahut të lartë madhëruar, të cilët kanë qenë njerëz që për synim kryesor kanë pas dashurinë e Allahut të lartë madhëruar. Të ndjekim vlerat morale dhe të duam ato njerëz të cilët kanë përkushtim ndaj Allahut, kanë dashuri dhe respekt ndaj njerëzve. Janë njerëz të arsimit, janë njerëz të vlerave, janë njerëz të devotshmërisë, janë njerëz të bashkëpunimit, janë njerëz të bashkëjetesës, janë njerëz të dijes, janë njerëz të gjitha vlerave të përgjithshme, që sot të nderuar vëllezër besimtar, në qoftë se dëshirojmë që letër njoftimi i ynë të jetë shumë i lartë, shumë i shtrenjtë, shumë i nevojshëm, ashtu si që ka hije, o vëllezër, unë po ju tregoj vetëm një ditë recente nga jetët e Kur'anit, për ta kuptuar se nga fillon reforma, nga fillon ngritja, nga fillon devotshmëria, nga fillon avancimi të qenërit besimtar. E para dhe e pazëvendësueshmja. Dhe nuk është e tepër të përmendet se në Kur'an përmendet ajo që 1438 vite, edhe të përmendet deri në ditën e gjikimit, edhe asnjëherë nuk do të vjetërohet, nuk do të bëhet e bezdishme. Nga fillon ngritja, nga fillon avancimi, nga fillon vetëdijësimi i vërtet i besimtarëve në përgjithësi. Së pari të nderuar vëllezër, ne si besimtarë dhe ummeti i Kur'anit, aq sa jemi të kujdesshëm das 5 kohëve namaz, ose nda një dhikri të caktuar, ose nda një suneti të caktuar, mbi të gjitha me qenë të kujdesshëm ndaj asaj çfarë Allahu e zbriti të parën, mos me lënë të fundit, që shoqëria muslimane në përgjithësi këtë veç e ka te kaluar. Allahu i lartë madhëruar ju tha të gjithëve, pa marrë parasysh gjuhë, pa marrë parasysh vend, pa marrë parasysh kom, të gjithë ata që besojnë fjalën e Allahut dhe kanë një obligim parësor, dhe është mësimi dhe vetëm mësimi. Kjo është e pazëvendësueshme. Kjo nuk pranon kompromis. Kjo nuk zaventësohet me asnjë adhurim tjetër, çfarë do qoftë ajo, po qoftë edhe koka në sejdë. Pa keq kuptim. Është e pazëvendësueshme, jo se diçka nuk vlen. Së diti, për një avancim më të lartë, për një ngritje më të lartë, nevojitet ajo me njëherë çfarë vjen pras fjalës ikra, çfarë vjen? Rabbik. Çfarë thot? O ju të cilët e kuptuat, këtë keni një obligim tjetër. Edhe ajo është që ju të shfaqni edukatën tuaj, moralin tuaj, vlerat tuaja shpirtërore, zemrën tuaj të sinqertë, dashurinë e pastër profetike, respektin e ndërsjellë. Dhe fjala e tretë është alaq ose khalaq, e ka kuptimin modestia.
një popull i arsimuar, një popull i edukuar dhe një popull modest, vetëm këta janë ata të cilët mund të përfaqësojnë denjësisht fjalën e Allahut të lartë madhëruar dhe shembulltirës profetike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shkon njëri te Hasan al-Basri. Hasan al-Basri kush është? Hasan al-Basri është tabiin. Bëhet fjalë për një personalitet saktuar i cili ka takuar shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por jo edhe pejgamberin. Ai ka përcjell një njerëz të vdekur, a një pranishëm afërti ka thënë, e ka pyet atë. Ka thënë nëse këtij njeriu do t'i jepesh të mundësia që edhe një herë të jetonte në këtë jetë, edhe një herë, çfarë do të bante, thotë? Do të pendohesh, thotë. Edhe do ta përmendë shumë Allahun e lartë madhëruar. E Hasan al-Basri ja kthen, ti tha këtë mundësi ma nuk e ka, e ke ti derisi sa si në vend të ti, kështu që shfrytëzo të rastin për pendim dhe kthim tek Allahu i lartë madhëruar. Të nderuar, thuaj se jemi më në fund të 10 ditësit të muajit të shenjtë të Ramazan. E ka pyetur Aisha radhiyallahu anha Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ja Rasul, çfarë më bën në këto 10 ditë të fundit? Pejgamberi alayhi salam i ka thënë, o Aisha, thuaj, ja Rabb, ti e falës, e don faljen, na fal neve. Kjo është lutja që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmes këshillës që dha bashortës vet i mëson barë muslimanët të besimit islam. Allahun ta njohim si falës, e don faljen dhe të na fal ne, të nderuar vëllezër. Po ta fal mbar njerëzimin. Ti fal të gjithë ata të cilët shpresojnë në mëshirën e Allahut të lartë madhëruar. Të nderuar vëllezër besimtar, shembuj dhe vetëm shembuj të ndritshëm janë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që me të vërtetë kur të shohësh porositë e tyre kanë fol me urtësi. Kur të shohësh veprat e tyre të inspirojnë. Kur të shohësh angazhimet e tyre ka qenë shumë të sinqerta. Kur të shohësh dashurinë e tyre, dashurinë e tyre ndaj një gurri, jo ndaj një krijese. Dashurinë e tyre ndaj një gurri e kanë pas shumë të sinqertë, shumë të freskët. Për shembull, nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do ta kishte prek Hajarul Aswad, ashabët shokët e pejgamberit alayhis salam këtë nuk do ta tejkalonin pa mos e kryer me maksimumin e mundshëm të përpjekjes së tyre. E mos flasim për të gjitha përkushtimet dhe adhurimet që i kanë bërë në emër të Allahut dhul xhelal. Të nderuar, një porosi tjetër po na vije edhe nga një njeri tjetër i urtë, të cilin ka shkuar dhe e kanë pyetur, dhe kjo është shumë e rëndësishme për një edukat të përgjithshme, se flasim për vlera morale të qenurit besimtar, dhe në qëse ka ndonjë pedagog, ndonjë mësues, ndonjë njeri të avancuar, ndonjë të ngritur, ndonjë ma europian, ma të kulturuar se ki personalitet, çojeni dorën dhe thoni filani vallahi e ka dhënë këshillën më të bukur se sa ki që po flet. Bëhet fjalë të nderuar vëllezër për Salman al-Farsi. Po ashtu edhe ki është njeri i cili ka marrë mësim të shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ki ka thënë, ka shkuar njëri dhe i ka pyetur, o i nderuar më këshillo. O i nderuar, më jep këshill, më jep udhëzim, më vetëdijëso, më këshillo do të thot, më ngrit, më bër të dobishëm, më hap arsyen, më jep detyra plus rreth moralit që unë duhet me krit. Hasan al-Basri të nderuar vëllezër
Mund ka ardhur një këshill që me të vërtet thuajse përfshin tër moralin e të qenurit besimtar. Tër moralin e të qenurit besimtar. E para që i ka thënë, o burr, ka thënë, nëse don sinqerisht me qenë njeri i edukuar, thot, ruaje gjuhën, thot, mos fol. Ruaje gjuhën, mos fol. Ai ka thënë, po nëse unë, thot, përzihem me njerëz, unë do të flas. Si ka mundësi unë mos flas? Si mund të ruaj gjuhën? Si mund të hesht? Ka thënë, mbasi ti duhet që të flasësh, atëherë mos thuaj asgjë poshtë të vërtetës. Vetëm kjo ja vlen të del nga gjuha e njeriut, nga gjuha e njeriut të ngritur, të mençur, të edukuar, të nderuar. Jetojmë në kohra të pozitave të ndryshme, ku njeriu për shembull vetëm një zanat caktuar me ekri me një herë shkruan këtu një shenjë ka dr, mr, ku ta diun çfarë është ai, edhe shet një farë krenarie. Okej, ashtu e kërkon koha, ashtu e kërkon rrethanat, ashtu ku ta diun çfarë, por ne duhet ta marrim një shenjë shumë më të rëndësishme, unë i pari, atë çfarë edukojnë ata të cilët e takuan pejgamberin alayhis salam, ata të cilët udhëzohen me fjalën profetike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata të cilët si udhërrofie se kanë Kur'anin, se unë personalisht, unë jam i lodhur nga epitete të ndryshme, mirë po me njëherë sa nxjerr njeriu fjalën, ja kupton edhe modestin, ja kupton edhe aftësin, ja kupton edhe sinqeritetin, ja kupton edhe pregaditjen, i kupton gjithçka. Kështu që kujdes i madh do të në pas besimtarit dhe muslimanit për arsye se gjuha të tradhton. Nëse ke dashuri në zemër, vallahi përcjell dashuri. Nëse ke sinqeritet, pasha të madhen Zot përcjell sinqeritet. Nëse ke lakmi, e zili, e ku ta diun çfarë, vallahi ta përkthen gjuha. Harroje, unë edhe të gjithë se mundet sa t'ja japish të drejtën të flasë gjuha me e keq shpërdor ose me i dha një ngjyrim tjetër që ajo në realitet po e nxjerr. Dhe jo rastësisht, nuk është rastësishme që Salman al-Farisiu çfarë tha? Tha nëse lip këshill prej meje, tha atëherë unë po të them, tha, që ti mos flasësh. Po ka thënë çfarë duhet të bëj unë pasi duhet të flas? Atëherë mbasi duhet të flasësh, thot, mos thuaj asgjë poshtë të vërtetës. Kjo vlen për njeriu në arsimuar, kjo vlen për njeriu në edukuar, kjo vlen për njeriu e lapsit, kjo vlen për njeriu e medjave, kjo vlen për njeriu e shtipit, kjo vlen për të riun, kjo vlen për të vjetrin, për të moshuarin, kjo vjen për imamin më shumë se ata flasin shumë në emër të Allahut si reshati, mirë po shumë vepra i kanë jo në përpushmëri me emrin e Allahut. Dhe as me shembulltirën profetike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ne jemi njerzit, flas tash për ne si imam. Ne jemi njerzit që do të jemi më të sprovuar para Allahut ditën e gjikimit. Pse e them këta? Se ndoshta ashtu siç flasim ne duhet të jemi angjuj dhe jo njerëz. Allahu i lartë madhëruar, të nderuar vëllezër, në ditën e gjikimit për çdo predikues ka me nxit disa hitbe të caktuara dhe ka me u thënë, hajde o burra të mirë që këshillonit besimtarët, që udhëzonit besimtarët, që vetë diesonit besimtarët, e vetë ndoshta ishit hupt, hajde një thot, në mbani qatë ligjerat që kini mbajt, edhe pastaj thot më tregoni ju mu se çfarë kishit për qëllim. Kjo është prova më e rëndë, e patjetërsueshme që duhet të përballoj çdo predikues që flet në emër të Allahut të lartë madhëruar.
Dhe unë kisha thënë Allahu la lehtësoft të gjithëve, por kisha kërkuar nga vetja që me të vërtet të jemi përfaqësues të denjë të shembulltirës profetike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për arsye se ai kur nuk është hidhruar, kur nuk është poshtruar, kur nuk është ndjer yfyr, kur diçka nga ardh nga njerzit, po vetëm atëherë kur dikush ka thirr apo i ka keq kuptuar fjalën e Allahut të lartë madhëruar, për arsye se ajo është më e fuqishme fundi fundit, çdo njeri lind dhe vdes. Fjala e Allahut është e përhershme. Ajo është mrekullia. Dikush e interpreton në një mënyrë ose dikush në një mënyrë tjetër, pa Allahu i lartë madhëruar në mesin e besimtarëve ka robërit e tij të sinqert që ndoshta ne nuk e njohim, e mund të gjenden mes nesh, edhe jo ne të cilët kemi dalë ndoshta para ju dhe themi ditë fjalë rreth fjalës së Allahut dhe shembulltirës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Urtësia tjetër të nderuar vëllezër është bëhet fjalë për një imam të caktuar i cili për të cilin thuhet se kur kanë hyrë në xhami e kanë parë mbas një shtylle duke qëndruar në këmbë qiyam, edhe duke përsëritur me 10 herë një ajet nga surja Safat, duke thënë do t'ju thuhet atyre ndaluni se do të pyeten. Pak mendo vëlla musliman, pak mendo hoxh i nderuar, pak mendo intelektual, pak mendo i ri, pak mendo besimtar, pak mendo njeri i cili dëshmon se Muhamedi është i dërguari i Allahut, mos e hec Kur'anin si një poezi e caktuar ose një këngë e caktuar, ose si ndoni ku ta diun çfarë, po ndalu dhe medito. Ndalu dhe logjiko. Po nëse lexon gjuhën arabe ka elhamdulillah njerëz që din pak arabisht, e mund na thon çfarë lexoj be ki imam, a psallm me lexoj atë Teurat, a Ungjil apo Kur'an. E nëse ka lexuar Kur'an, duhet më shfaq një farë dëshirë se çfarë tha. Për çfarë foli? Me sa ju drejtua Allahu të lartë madhëruar. Pas çfarë lutjeje ne tham amin, apo ishte adet me than vetëm amin. Në përgjithësi, duhet me pas disa udhëzime të nevojshme që ne të jemi pak më të logjikshëm dhe më të arsyeshëm rreth fjalës hinore. Që çka njeri i cili fale pas një shtylle, një pranishëm kur hiri brenda, tha me 10 herë, e dëgjuam, unë po e përcjell shqip edhe pse e kam shkruajtur, e dëgjuam duke thënë, do t'ju thuhet, ndaluni se do të pyeteni. Thjesht o intelektual do të pyeteni për rinin tuaj, do të pyeteni për nxënësit tuaj, do të pyeteni për profesorët tuaj. O krye familjar do të pyeteni për familjet tuaja. O ju të pasur do të pyeteni për mënyrën e fitimit dhe harxhimit të pasurisë tuaj. O ju prindër dhe o ju të rinj, do të pyeteni për mënyrën se si e keni kaluar jetën dhe ku e keni harxhuar atë. O ju prijes fetar, ju të cilët keni petkun më të gjatë se sa ndoshta u lejon arsia, mençuria, urtësia, pjekuria, aftësia, e çdo gjë e cila lidhet me vlerat morale të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të pyeteni për xhamatin tuaj. Do të pyeteni për rinin e cila u kanë ndjekur, ju kanë dëgjuar, ju kanë njohur. Sa e kemi bërë të dashur fjalën e Allahut dhe shembulltirën profetike, apo mos vallë,
kemi bërë të dashur personalitetin tonë që nuk ja vlen me u dashuru. Nuk ja vlen absolutisht. Më e lartë është fjala e Allahut të lartë madhëruar. Më e bukur është shembulltira profetike e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Më e kthjellta, më e pastërta, më hinorja, ajo e cila është regjistruar mes dy kopertinave e quajtur kitab, e quajtur libër, më e pagabueshmja, më e vlerësueshmja, më e domosdoshmja, ajo që i duhet rinisë dhe të rive është ajo që quhet hadith, porosi profetike e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, më të vijshmit, më të ndritshmit, më të pastërtit janë ata të cilët nuk i ndahen dijes, nuk i ndahen lapsit, nuk i ndahen shkrimit, nuk i ndahen reflektimit pozitiv tek besimtarët. Njerëzit më të devotshëm, më të ditur, më të avancuar janë ata të cilët kanë kuptuar se mbi të gjitha duhet të kenë zemër të pastër e punë të mira, e sa më tepër me qenë njerëz të cilët i ruajnë gjuhën e tyre, qoftë edhe kur flasin në emër të Zotit, se për çdo fjalë ka llogari para Allahut të lartë madhëruar. Dhe së fundi po e përcjell mesazhin e fundit të Salman el-Farrisi, i cili ka thënë: o njerëz, kur takoheni me njerëzit, përshëndetni njëri tjetrin me selamu aleikum, që shqip po i vjen çdo herë mbretërof paqja e Allahut mbar njerëzimin, e në veçanti mbi ata të cilët dëshmojnë se Allahu është një dhe tjetër nuk ka, dhe se Muhamedi alayhis salam është rob dhe i dërguari i tij. Amin.